Presidenti Amerikan Joe Biden ka përshëndetur hapjen e bisedimeve nga bashkimi Europian me Shqiprin dhe Macedonin e Verjut, duke thënë se ato janë të rëndësishme për quar për para integrimin e Balkanit përëndimor në komunitetin e Euratlantik. Në një kohë kur Rusia ka shkatruar pacën e Europë, është më e rëndësishme se kur të mështesim aspiratën për një Europë të plot, të lirë dhe në pace. Një Balkan përëndimor demokratik dhe i sigurt mbetet thelbësor për këtë vizion, teksojt në deklaratën e presidentit Amerikan Joe Biden.